Marrëveshja e re për një mini Schengen ballkanik për biznese duket një iniciativë e cila nuk ka një platformë të qartë të kostove dhe përfitimeve. Shoqata e prodhuesve të Shqipërisë thot se qasja për një rajon pa bariera është pozitive, por ata shprehen skeptik për efektet e saj. Është pak e paqartë nëse është në kontekstin e zonës ekonomike rajonale që është pjesë e procesit Berlinit dhe gjithë samiteve të çdo viti, nëse kjo nuk është pjesë, por është një krijesë e re, nuk kemi një analizë të kostove dhe të përfitimeve që ne mund të kemi nga kjo iniciativë. Mendoj që thjesht një iniciativë, por nuk besoj që do jetë një platformë e cila do të sjellë një përfitim të madh. Nga ana tjetër, biznesi thotë se kjo marrëveshje nuk mund të funksionojë pa përfshirjen e Kosovës. Kemi detyrimin madhor që Kosova të jetë pjesë e çdo tryeze dhe ne duhet të jemi promovuesit dhe ato që e ndihmojnë dhe e suportojnë sa më shumë që Kosova të jetë pjesë e tryezave. Kosova është pjesë e Ballkanit, nuk mund ta ndajmë dhe unë besoj që edhe për zonën ekonomike dhe bashkëpunimin ekonomik duhet të jetë i përfshirë. Skepticizmi sipas marrëveshjeve për një efektivitet të kësaj iniciative përforcohet edhe më shumë teksa një sër marrëveshjesh të nënshkruara me Kosovën nuk kanë gjetur ende zbatim në praktik. Ne vazhdojmë të kemi akoma probleme në tregtinë rajonale, vazhdojmë të kemi akoma bllokime për sa i përket produkteve të caktuara. Edhe qoftë me Kosovën për cilën neve themi duhet jetë gjithmonë pjesë e tryezave dhe gjithmonë neve duhet ta marrim me vete, dhe sepse ne kemi sisteme të ndryshme ekonomike. Kemi parashikime të ndryshme taksas, kemi procedura të ndryshme shtetërore dhe harmonizimi dhe sinkronizimi tyre do kohë. Pak ditë më parë, tre vendet e rajonit, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria nënshkruan një marrëveshje për të krijuar një zonë mini Schengen, me qëllim lëvizjen e lirë të njerëzve, por edhe lehtësimin e shkëmbimeve tregtare. Por ende nuk dihet se cilat janë ato procedura ekonomike që do të lehtësohen.